Çmime si pranvera në Superstar, 10 deri në 50% zbritje prej datës 1 deri në 7 mars. Vaj ulliri Saranda 500 ml shkon në 75 lek. Fasule fshati 1 kg 175 lek. Pije energjike B52 e gjeni vetëm për 65 lek. Djath lope Erzeni 419 lek kg. Detergjent Skip 45 larje 799 lek. Vaj King 155 lek. Ketchup Bareti 1+1 falas. Detergjent Jama Spark 1 litër vetëm 115 lek. Pula Pindos zbret në 259 lek kilogrami. Peskavica Hako 330 gram 119 lek. Superstar Market, aty ku ndjen besimin.